Kryeministri Edi Rama dhe ministri bujqësisë Niko Peleshi nga Universiteti Bujqësor i Tiranës dhanë shpjegime se çfarë përmbajnë skemat e reja të mbështetjes financiare të fermerëve, të cilësuara prej tyre një mundësi e madhe dhe një sfidë më vete. Vitin 2017 krahasuar me vitin 2016, eksportet në bujqësi u rritën me 20%. Marë perimet veçmas u rritën me 33%. Kjo është një rritje jashtëzakonisht e madhe krahasuar me të gjithë llojet e madhrave dhe produkteve të tjera, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vende më të zhvilluara se ne. Ky është sektori që ka mbështetjen më të madhe në fakt direkte. Duke filluar nga ky vit dhe në vazhdim, skema kombëtare ka shkuar 20 milion euro. I Pardi është një program i ri i Bashkimit Evropian dhe Qeverisë Shqiptare që fillon këtë vit për vitet në vazhdim, një hapësirë për 94 milion euro. Kryeministri Edi Rama ju drejtua studentëve me fjalët se në bujqësi sa më shumë të dish, aq më shumë përfiton. Sot ne jemi këtu për të shfrytzuar dijen dhe pasionin tuaj për këtë sektor në funksion të një procesi që është jo i thjesht për të çuar paratë që kemi në dispozicion për zhvillimin bujqësor dhe rural në duart e fermerëve. Të çojmë informacionin e dur tek fermeri, theksoi kryeministri i cili foli edhe për problematikën e mosshitjes së prodhimit të patates. Ka disa arsye pse ata që kanë mbjell patate në atë zonë duhet heqin dorë nga mbjellja e patates dhe nuk duhet të rrinë dhe të mendojnë se patatja nuk ju shitet nga që shteti nuk është në gjendje të bëjtë mundur shqitin e saj. Ka disa arsye. Është një patate e bardhë, quhet, që spari është më pak e preferueshme se patatja e verde kuksit. Dhe s'dyti del në momentin kur del patatja e dytë e divjakës. Dhe kështu që janë të dënuar që ta mbajnë patatën nëpër stoqe. Çfarë duhet bëjnë? Duhet të ndrojnë lojën. Duhet heqin dorë nga patatja dhe duhet kalojnë tek pemtaria, tek mollët. Ministria e Bujqësisë do të angazhojë studentët me master shkencor të Universitetit të Bujqësisë në krah të fermerëve për shpjegimin e skemave, plotësimin e aplikimeve, si dhe shkrimin e projekteve.